Të paktën 9 persona humbën jetën në një ndërtesë banimi në kryeqytetin e Libanit Beirut, si pasojë e bombardimeve izraelite në orët e para të mëngjesit, pasi forcat ushtarake izraelite pësuan ditën e tyre më vdekjeprurse në frontin libanez në një vit përleshje me Hezbollahun e mbështetur nga Irani. Izraeli tha se kreu një sulm ajror të saktë në Beirut. Dëshmitarët raportuan për Reuters se kishin dëgjuar një shpërthim masiv dhe një burim sigurie, tha se ai kishte në shënjesër një ndërtesë në lagjen qendrore Bakura pranë parlamentit. Në zonën kufitare anëtarë të Hezbollahut vranë ushtarët izraelit, por Izraeli vjen dhe vret njerëz këtu. Sa herë që ka një ndërtesë, ata e dëmtojnë. Kjo është ajo që ata mund të bëjnë. Tre raketa goditën gjithashtu periferinë jugore të Dahije, ku lideri i Hezbollahut, Hasan Nasrallah, u vra javën e kaluar dhe u dëgjuan shpërthime të forta, thanë zyrtarët libanez të sigurisë. Ushtria izraelite u shpreh të mërkurën se 8 ushtarë ishin vrarë në luftimet intensive me militantët e Hezbollahut në Libanin jugor. 3 ditë pasi filloi operacione toksore në vend, ushtria tha se ushtarët u vranë në 2 incidente të veçanta dhe se 6 trupa, duke përfshirë një oficer, u plagosën rënd në të njëjtat incidente.